Që prej fillimit të protestave të nxitura nga vdekja e George Floydit më 25 maj, mbi 10.000 njerëz janë arrestuar në Shtetet e Bashkuara. Disa patën mundësinë të paguanin garancinë për lirimin me kusht. Shumë të tjerë u ndihmuan nga një organizatë bamirësie e quajtur Fondi i Lirisë së Minnesotas, që erdhi në ndihmë. 2 weeks ago, our organization had 2 staff members that were paid staff and about... Dy javë më parë, organizata jonë kishte 2 antar stafi me rrogë dhe rreth 8 vullnetarë, me një buxhet për rreth 150.000 dollarësh për të gjithë vitin si një organizatë për të mundësuar lirimin me kusht nga burgjet dhe nga ndalimi i autoriteteve të emigracionit. Që nga e hëna, ne kemi rreth 31 milion dollarë në llogarinë tonë, nga mbi 900.000 donatorë individual. Për të menaxhuar donacionet dhe kërkesat e reja, organizata ftoi më shumë vullnetar. Qëllimi i tyre mbetet i njëjtë, të ndihmojnë njerëzit përpara se të zhvillohen seancat gjyqësore. So it's just helping them establish that first step so that they... Kjo do t'i ndihmojë ata që në hapin e parë, në mënyrë që ata të lirohen nga paraburgimi dhe të gjejnë një avokat për të filluar mbledhjen e çfarëdo lloj dëshmie që mund t'u nevojitet në çështjen e tyre. Ka patur shumë diskutime se kush po lirohet, apo ndihmojmë supremacistët e bardh, apo nxjerrim njerëzit që nuk duhet të dilnin. Fokusi ynë kanë qenë gjithmonë njerëzit më të prekshëm në komunitetin tonë që kanë nevojë për ndihmë, veçanërisht ata që kanë ngritur zërin dhe kanë bërë këtë në mënyrë që të ndihmojnë komunitetin e tyre të vazhdojë të përmirësohet. Përkundër faktit se valja e protestave në të gjithë Shtetet e Bashkuara po bie, punonjësit dhe vullnetarët në Fondin e Lirisë së Minnesotës besojnë se kjo nuk do të ndikojë në numrin e arrestimeve, madje ky numër mund të rritet në të ardhmen e afërt. So many of the protesters have been getting... Shumë prej protestuesve janë arrestuar dhe më pas ju dha vetëm një gjob dhe u liruan. Ata nuk janë të ndaluar në të vërtetë. Ajo që ne kemi filluar të shohim tani është zbatimi i ligjit duke përdorur teknologjinë e njohjes së fytyrës, si dhe disa teknologji të tjera të mbikëqyrjes nga kamerat në të gjithë qytetin. Arrestimet realisht kanë filluar tani dhe njerëzit janë në të vërtetë duke u arrestuar. Dhe ne parashikojmë se kjo do të vazhdojë në muajt e ardhshëm. Kur u krijua Fondi për Lirinë në Minnesota, ideja ishte të ndihmonin protestuesit vendas që u futën në burgje të razirave. Por kohët e fundit, organizata bamirëse është përpjekur të ndihmojë njerëzit edhe jashtë shtetit Minnesota. Rasti me garancinë më të madhe me të cilën po punojnë tani është 500.000 dollarë. Sidoqoftë, tani për tani fondi ka ndaluar përkohësisht pranimin e donacioneve të reja, duke inkurajuar njerëzit që t'i dhurojnë fondit të familjes George Floyd dhe lëvizjes Black Lives Matter.